Ish deputeti Partisë Demokratike Xhemal Gjunkshi ka hedhur akuzat e forta ndaj policisë në Dibër, që sipas tij po armatos militantët e rilindjes të cilat kërcënojnë me jetë qytetarët për të votuar më 30 qershor. Ministri Lleshe mashtroi përpara opinionit publik që drejtuesit e policisë të përfshirë në dosje 184 janë larguar. Ky është një mashtrim shumë i madh. Ato jo vetëm që nuk janë larguar, por vazhdojnë të jenë të graduar. Më konkretisht, komisar Robert Aga i përfshirë në dosje 184, sot ka shoqëruar materialet zgjedhore që kanë ardhur në qarkun Dibër. Drejtuesit e policisë së shtetit në shkelje të hapur të ligjit, në këmbim të votave, po bëjnë presion qytetarëve mbi dokumentacionin e qarkullimit të mjeteve ndërtimi pa leje e tjerë. Kemi të dhëna që policia e shtetit të Dibër ka shpërndar armatim si pistoleta dhe automatik. Kjo është në shkelje të plot të ligjit elektorat. Po ju informojmë që të gjithë Dibër po lëvizin e qarkullojnë persona me rekorde kriminale me dosje të zeza. Në këto kushte, Partia Demokratike në emër të qytetarëve për të siguruar qetësinë dhe rendin publik në qytetin e Peshkopisë dhe në gjithë Dibrën, kërkon që të merren masa urgjente për parandalimin në kohë të çdo ngjarje me pasoja të pa dëshirueshme. Policia e shtetit ka hedhur poshtë akuzat e Partisë Demokratike duke i cilësuar ato si shpifje të ulta dhe ka deklaruar se do të padisësh deputetin Gjunkshi në gjykatë.